Tragjedia e tërmetit fatkeqësisht vazhdon të sjell viktima. Momente të vështira janë shënuar sidomos në Durrës dhe Thuman, zonat më të prekura nga tërmeti i fuqishëm prej 6.4 ballësh që goditi Shqipërinë të martën në mëngjes. Operacionet e shpëtimit vazhdojnë me intensitet punën për të nxjerrë nga rënoja të mbijetuarit. Burime zyrtare bëjnë me dije se janë paraqitur për të mjekuar nga plagët prej tërmetit mbi 650 qytetarë. Ende nuk ka shifra të sakta për dëmet materiale, por ato janë të jetë mëdha. Solidariteti nga Gjermania, vendet e BE-s dhe ato fqinje. Kancelaria Merkel ka vënë në lëvizje mekanizmin e ndihmës në emergjencë. Për aktivizimin e mekanizmave të ndihmës emergjente kanë shprehur gatishmërinë dhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zaev, kryeministri i Bullgarisë Borisov, bënë me dije kryeministri Rama në median sociale. Nga Italia, Franca, Greqia dhe Turqia kanë ardhur avion për të ofruar ndihmë emergjente. Përfaqësuesja e lartë të BE-s, Federica Mogherini, në një deklaratë zyrtare, thekson që BE-ja është gati të ofrojë asistencë përmes aktivizimit të mekanizmit të mbrojtjes civile europiane. Qendra e koordinimit të emergjencave europiane është në kontakt të vazhdueshëm me emergjencat civile shqiptare. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka dërguar skuadrat speciale të forcave të sigurisë drejt zonave të krizës emergjente për nxjerrjen e njerëzve që janë ende në rënoja. Ekipet e shtabeve të emergjencës në bashkitë e Tiranës, Durrës dhe Elbasanit po i vinë ndihmë të prekurve nga tërmeti. Janë vënë në dispozicion rezervat e shtetit dhe janë hapur qendrat sociale për çdo që ka nevojë në zonat më të prekura në Durrës dhe Thuman.